A jeden ți le-a de echipe Carmel Uiță? Spune la Franța. Ți li pumen doi cepitori? Franța. E sigur, da? Sigur. Neser cu cepitori? Junia. Neser? Ok. Neser Holanda. Ok, ce ne-a durat për ty? Pret? Pret, ka dore më sugur. Ne parfum më vim, pa. Se? Për mu. Për ty, a? Që është zba një parfum? A ne bjarë, si vjen e a misk. Apo do në me këshur farë parfimi mirë? Një ajerën. Një ajerën. Të duha. Hajde. Se pas ka nevoj për një parfum, e na po ja jopë më dhurat, halakoka. Qiko ka me të doshërën, leta vetë të doshërën, gruan, po mdoket, api pëlqen. Grua, motëra, nuk dje qka e ka. Po të tash, spedia, së në dhe. Se duhet gjithë dhe menu, se shoqe. Oke, e ju zujnë, sa po me ndojnë, ku shfitojnë? Shpania. Shpania, dhe këta tjashtit. Tjashtit. Edhe për juve kam një dhurat, prej pas telet. Që? Ha, moj zonj. Faleminderit. Nuk kem prapë. Do të jeni gurbeçar apo? Faleminderit. Faleminderit, sinjor. Faleminderit, sinjor.